Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkuat nga jamot i qëndrueshëm me kthjedhime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 10 grad Celsius. Era do të flyjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijon: Mitrovic 2-10 grad Celsius, Podujev 1-8 grad Celsius, Skënderaj 2-8 grad Celsius, Pej 5-10 grad Celsius, Prishtin 2-9 grad Celsius, Gjakov 2-10 grad Celsius, Malishev 2-9 grad Celsius, Gjilan 2-10 grad Celsius, Ferizaj 3-9 grad Celsius, Kaçanik 2-10 grad Celsius, Prizren 4-10 grad Celsius,